Që nga rikthimi i Eglit takos në shtëpinë e Big Brother VIP, marrëdhënia e saj me Gjestin ka pësuar një ndryshim të madh. Ajo që dikur ishte një lojë e pafajshme nga çmimesh dhe batutash, tani është shndërruar në një raport më kompleks, ku Egli duket më e kujdesshme dhe më e distancuar. Pasi ka parë shumë çka jashtë, ajo nuk është më e njëjta vajzë që la shtëpinë dhe tani duket sikur po përpiqet të vendosë kufi më të qartë me saj dhe Gjestit. Megjithatë, Gjesti nuk është dikush që dorëzohet lehtë. Me dinakërinë dhe aftësinë e tij për të luajtur me situatat, ai po arrin dita ditës të afrojë Eglin gjithnjë e më shumë pranë vetes. Atje ku ajo fillimisht u përpoq të ruante distancën, tani e gjen veten gjithnjë e më shpesh duke i buzëqeshur batutave të tij dhe duke kaluar më shumë kohë në shoqërinë e tij. Kulmi i kësaj loje mes tyre erdhi kur Gjesti vendosi t'i bënte një propozim martese në formë shakaje. Teksa qëndroni në kuzhinë me Danja kokën, ai u ul në gjunjë dhe me një ton serioz, por me një shkëlqim lozonjar në sy i tha: "A pranon Egli tako të bëhesh gruaja ime në të mirën e të keq, a ja nuk je? Të duhemi edhe pa para, Ferrarin ta blej nëse mbesin. Po dua të propozoj martesë shoqërore." Egli e befasuar, reagoi me njëherë duke u larguar nga tavolina dhe duke i dhënë një përgjigje që vetëm sa i bëri situatën më intriguese, kur të dalim jashtë më propozo për martesë. Ky moment nuk ishte i pari dhe as i fundit ku tensioni mes tyre bëhet më i dukshëm. Në çdo përplasje mes tyre, fshihet një dozë e madhe kimie. Ata duket sikur nuk duan t'ia dinë për njëri tjetrin, por nuk mund të rrinë as larg. Si maca me miun, ata vazhdojnë të sfidojnë, të ngacmojnë dhe të testojnë durimin e njëri tjetrit, ndërsa gjithnjë më tepër bëhet e qartë se mes tyre ekziston diçka që ende nuk është pranuar hapur. A është kjo një dashuri e fshehur apo thjesht një lojë brenda shtëpisë? Sa më shumë kalojnë ditët, aq më shumë Gjesti po arrin ta thyejë murin që Egli ka ndërtuar. Mbetet për t'u parë nëse ky raport do të mbetet thjesht një flak brenda mureve të Big Brother, apo nëse do të vazhdojë edhe jashtë. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, të lini një koment dhe të shpërndani me miqtë tuaj. Për më shumë përmbajtje interesante, klikoni butonin subscribe dhe mos harroni të aktivizoni njoftimet duke shtypur ikonën e zilës. Vizitoni kanalin ton për të mos humbur asnjë video të re. Ju presim!